është shumë e lehtë të neglizhosh sigurinë të dhënave, sidomos kur bëhet fjalë për një biznes të vogël. Ndërsa organizatat e mëdha kanë departamente IT-e, kontrata me shërbime të ndryshme e tjerë, kompanitë e vogla shpesh mbështeten në software të konsumit, të cilat disa prej tyre kanë mungesë funksionaliteti në siguri. Kriptimi është një mënyrë e mirë për të mbajtur të dhënat tuaja të vlefshme të sigurt, edhe nëse ju jeni duke i dërguar ato në internet, pra duke u mbështetur në një server. Në këtë pjesë të parë të këtij episodi do flasim se si të kriptojmë gjithë hard drive-in tuaj, driverin tuaj të jashtëm dhe USB-n, trafikun e internetit dhe shërbimet që ofrojnë të ruani të dhënat tuaja online. Shumica e formave të kriptimeve kërkojnë që të vendosësh një fjalë kalim, i cili ju lejon që të kriptoni dosjet dhe të shkriptoni më vonë për të parë përsëri. Nëse përdoren një fjalë kalim të dobët, një hacker mund të ta thyejë dhe të ketë akses më pas në ato dosje. Një password i fortë duhet të ketë të paktën 10 karaktere. Duhet të përfshijë një përzierje shkronash të mëdha dhe të vogla, gjithashtu si numra dhe simbole. Nëse ju duket si një fjalë kalim vetëm me shkronja, do të ishte i lehtë për të mbajtur mend. Atëherë mendoni të vendosni të paktën 20 karaktere. Qofse nuk jeni i sigurt nëse fjalëkalimi juaj është mjaftueshëm i fortë, atëherë testojeni duke përdorur Microsoft Password Checker. Ju kujtoj gjithashtu që asnjëherë mos të përdorni një fjalëkalim i cili nuk vlerësohet si i fortë. Me shumë mundësi i keni thënë Windows-it që sapo të jeni të kërkoj fjalëkalim, por kjo nuk do të thotë që të dhënat tuaja janë të sigurt në rast se dikush të vjedh kompjuterin apo hard diskun. Një hajdut fare thjesht mund ta lidhë hard diskun tek një kompjuter tjetër dhe nga aty të ketë akses direkt tek të dhënat tuaja. Nëse ju keni shumë informata të ndjeshme në kompjuterin tuaj, sigurisht që dëshironi të keni një kriptim të plotë i cili mbron të gjitha të dhënat tuaja, edhe nëse bie si hardware në duar të gabuara. Microsoft BitLocker shumë lehtë ju mundëson një kriptim full disk në Windows, për aq kohë sa kompjuteri juaj i plotëson këto dy kritere. Jam i sigurt që në këtë rast do pyesni se si ta kuptojmë që kompjuteri ka një chip TPM. Mënyra më e lehtë për ta parë nëse kompjuteri ka chip TPM është thjesht duke u përpjekur që të aktivizoni BitLocker. Për të aktivizuar BitLocker, shkoni tek Control Panel, System and Security dhe më pas BitLocker Drive Encryption. Në Windows 8 mjafton ta kërkoni tek search me emrin BitLocker. Klikoni Turn on BitLocker mbi njërin nga drive-en të cilën dëshironi ta kriptoni. Në qoftë se kompjuteri juaj ka chip TPM, atëherë do shihni tabelën dialoguese ku ju thotë që të vendosni fjalëkalimin. Në qoftë se nuk ka, atëherë do shihni këtë dritaren këtu ku thotë që në kompjuterin tuaj nuk u gjet një chip TPM. Por s'keni pse bëheni merak. Në qoftë se kompjuteri juaj ka një chip TPM, fare thjesht mund të përdorni një USB në vend të tij, ku për më tepër mund të lexoni në linkun që është shfaqur këtu poshtë. Le të fillojmë me konfigurimin e tij. Pasi klikoni drive-in të cilën dëshironi ta kriptoni, BitLocker ju pyet të zgjidhni mënyrën se si ta shkrisni këtë driverin të cilin po kyçim në këtë momente. Keni tre mundësi: të vendosni një fjalë kalim, të përdorni një smart card ose automatikisht të jetë i shkriçur për kompjuterin të cilin po punon. Për më tepër rreth këtyre opsioneve, klikoni linkun në poshtë How do I use this option? Për hir të këtij tutoriali, le të marrim mënyrën e parë. Vendosni një fjalë kalim dhe më pas klikoni Next. Zgjidhni vendin që dëshironi të ruani recovery key, i cili ju nevojitet në raste kur harroni fjalëkalimin dhe që ju rekomandoj të ruani në USB. Klikoni Next dhe më pas Start Encrypting. Gjatë kryptimit, kompjuterin asnjëherë nuk duhet ta fikni. Është një proces i gjatë, kështu që ju duhet të prisni pak. Nëse dëshironi të mësoni dhe rreth këtij rasti, atëherë mos dilni akoma nga BitLocker. Fusni USB-n në kompjuterin tuaj dhe dëshironi që të BitLocker duhet shfaqet USB-ja me emrin që i keni vënë. Dhe pak më sipër do lexoni BitLocker to go. Por çfarë është BitLocker to go? BitLocker to go është prezantuar në Windows 7 dhe ka si detyrë të kriptoj drive-at portable. Përdor të njëjtën teknologji kriptimi si BitLocker, por në vend që të kriptoj një drive i cili mban një sistem operimi, është dizenjuar të ruaj të dhënat në pajisjet si USB dhe hard diskët portable. Në momentin që klikoni të turn on BitLocker, do ju hapet një dritare që la skanon driverin. Është një proces i shpejtë. Më pas do pyeteni se si dëshironi ta kriptoni USB-n. Dhe në këtë rast do zgjidhni mënyrën e parë, pra do vendosim një fjalë kalim.
më pas klikoni Next. Dritarja që shini tani, ju pyet se ku doni ta ruani Recovery Key, i cili është një qeles me të cilin rikuperoni ose bën në raste kur keni harruar fjalkalimin. Keni dy opsione, nëse doni ta ruani në një dosje ose ta printoni. Në Windows 8 është edhe një opsion i tretë, ku ju thot ta ruani në një llogari të Microsoft. Bëni zgjidhjen tuaj dhe më pas klikoni Next. Më pas do shihni një tjetër dritare ku ju pyet nëse jeni gati për ta kriptuar driver dhe nëse jeni të sigurt që dëshironi të aktivizoni BitLocker to go, atëherë klikoni butonin Start Encrypting dhe OSB-ja do fillojë të kriptohet. Përsëri procesi mund të marrë pak kohë dhe kjo varet nga shpejtësia e OSB-s dhe procesorit në sistem. Duhet keni parasysh se në sistemet që nuk kanë BitLocker to go, si Windows XP dhe Vista, nëse fusni OSB-n, kompjuteri nuk do ja unjohë. Në raste të tilla që të keni akses në OSB, duhet të instaloni aplikacionin BitLocker to go Reader. Si në rastin e parë, ashtu edhe në të dytin, nëse kompjuteri nuk përmbush kërkesat për të aktivizuar BitLocker, mund të përdorni aplikacione të falas si TrueCrypt dhe Descryptor. Përveç hard diskut dhe OSB-s, ndonjëherë dëshironi të kriptoni edhe trafikun tuaj të internetit. Nëse jeni në një rrjet Wi-Fi, pra në një kafe apo aeroport, një hacker mund të kapë të dhënat tek dhe nga laptopi yt, të cilat mund të jenë informacione të ndjeshme për ju. Për të bërë këto të dhëna të pakapshe, në këtë rast duhet të përdorim VPN. VPN është shkurtimi për Virtual Private Network ose në shqip, një rrjet privat virtual. Gjëja më e rëndësishme që duhet të dini rreth VPN-s është se siguron lidhjen tuaj të internetit, duke garantuar se gjitha të dhëna që ti dërgon dhe merr janë të kriptuara dhe të sigurta. Pra, krijon një tunel të sigurt komunikimi midis dy apo më shumë kompjuterave në rrjet. Mund të keni dëgjuar për VPN-n, por shumica nga ju nuk e përdorin. Por për ju që e përdorni, thjesht shkruani username dhe fjalkalimin dhe klikoni Connect. Në fakt është shumë e komplikuar dhe shumë e vështirë për të kuptuar në teori dhe nuk duhemi thellë të pautin ju në këtë video. Për të mësuar më shumë rreth VPN-s dhe si mund të krijojmë një të tillë, ndërmjet një kompjuteri në shtëpi dhe atij që keni në zyrë, hidhni një sy linçeve të mposhtë. Nëse jeni një përdorues i shërbimeve cloud, jeni në dijeni se këto shërbime kryptojnë të dhënat tuaja. Fatkeqësisht, po këto shërbime gjithashtu mbajnë dhe qelsa shkriptimi, që do të thotë se mund të shkriptojnë të dhënat tuaja në rast se për shembull zbatuesit e ligjit ua kërkojnë ta bëjnë një gjë të tillë. Shumë sakt. Për të siguruar të dhënat tuaja, duhet të performoni një kryptim para se t'i ngarkoni në cloud. Keni shumë mundësi, por programi më i thjeshtë që na kryen punë në këtë rast është WinRAR, WinZip apo 7Zip, varet se cilin keni të instaluar. WinRAR në një thjeshtë i paketuas, por në pak mbron dosit që ju vendosni të paketoni dhe me fjalë kalim. Kjo është e mundur duke klikuar me të djathtën e mausit mbi dosjen të cilin keni vendosur ta kryptoni, ku do shihni opsionin ADD to Archive. Mbas kësaj, klikoni mbi trarin Advanced dhe zgjidhni butonin Set Password. Vendosni fjalkalimin dhe klikoni OK. Ngarkojnë në Dropbox dhe tani do jeni më i qetë në lidhje me sigurinë e të dhënave tuaja. Një aplikacion që do ja sugjeroja më tepër është TrueCrypt, i cili rekomendohet dhe nga shërbimet cloud. Por fatkeqësisht TrueCrypt nuk e gjeni të instaluar në atë masë sa WinRAR. Besoj se kjo është fundi i kësaj pjese të parë të këtij tutoriali. Shpresoj të shihemi sa më shpejt dhe me pjesën e dytë. Deri atëherë mos harroni të bëni subscribe, like, si dhe të komentoni.